Nata e fundit e festës së birës në qytetin e Korçës është shoqëruar me një incident. Një iri ka hedhur gaz lociullës gjatë performancës së këngëtarit Goran Bregovic. Menjëherë pas incidentit, policia ka shoqëruar së paku 8 persona si të dyshuar për ngjarjen. Për disa minuta, dhjetra të pranishëm kanë vuajtur pasojat e gazit lociullës, por pavarësisht këtij episodi, aktiviteti ka vijuar normalisht dhe këngëtari Bregovic performoi në qytetin e Korçës. Edhe pse policia kishte paralajmëruar se ishin marrë masa të rrepta, nuk u shmang kjo ngjarje. Pak minuta pas episodit me gazin lociullës, tifozët kuqezi përmes një postimi në rrjetin social sinjalizuan se janë ata pas ngjarjes së ndodhur, duke shkruajtur: "Ky nuk është një mesazh Facebooku." Pas ngjarjes së ndodhur, të pranishmit kanë ndjekur dhe ditën e 5 dhe të fundit të festës së birës, e kthyer tashmë në një traditë në qytetin e Korçës.